Sa për vendin e vetë, se jo që ka kërkojnë të tjerë të bëjnë për, okay. Për shtetin e tjerë. Jo, dishta më nëllë pra dhe të preambula, ku ju le përmenim në me plët dhe drejtë këtë termin overcoming past, ku nuk është shtekalim, pra është termi për këthem në Shqip, është shtekalim, po problemi është duke të kalu dhe duke e po. Vrojtu dhe më marrë me faktit kalumës. Për këthemi i keqë është ajo, overtake është shtekalim, overcome është tjetër shka. Duhet të ecim, pra mbi bazën e faktit dhe rrethonat që kanë ndodhur në të kaluarën dhe të shqyrtohen ato, pastaj vim deri te ndryshimi, pra edhe i rrethona, po edhe marrja e rrethonave të reja që ekzistojnë tash tutje. Pra, nuk është te kalim i rrethonave dhe gjërave që kanë ndodhur në të kaluarën, po është marrje seriozisht me ato rrethona. E dyta, pra do ta kemi një gjë shumë të qartë, sepse padia për gjenocid, kompensimi i dëmeve të luftës, nëse nuk përfshihen me këtë marrëveshje, nuk do të thotë që janë të ndaluar me ato për të kërkuar. Qartë. Pra, ne mund të kërkojmë gjëra të tilla. Sa i përket nenit, ku potencoi edhe Ylli, nenin në vjet, pra, ku thotë dy palët konfirmojnë detyrimin e tyre për të zbatuar gjitha marrëveshjet e kaluara të dialogut, të cilat mbeten të vlefshme dhe të detyruese. Tash, normalisht atë marrëveshja e vitit 2013. Nëse e shikojmë dhe lexojmë konventet e Vienës të vitit të 23 muajit 1969 dhe 21 marsit 1986, përcaktohet saktë se një marrëveshje e ndërkombëtare është e obligueshme kur ratifikohet në të dy kuvendet e dy shteteve. Në këtë rast, në kuvendin e Serbisë nuk është miratuar ajo. Prandaj në këtë aspekt një marrëveshje është ju e vlefshme. Nëni, është, unë po thamë, legjeresht dërushme, politikisht mund të interpretosh të duash. Mund të ketë presione politike, nëse dykushin e nështrohet, ajo është gjë tjetër. Juridikisht, me komitet ndërkomtare, për dire sa në dy kuvendet nuk miratuhet një marrëveshje ndërkomtare, është mbetet e pavlefshme. Në ndy, sa i përket statutit, pra, ku tha yllë me plët drejtë, edhe ajo është e pavlefshme, sepse gjykata kushtetuese e ka thënë që 22 nenet të saj është shkel kushtetuta. Këtë kanë shkruar LDK-ja bashkë me Isa Mustafën dhe një shkelje tillë kushtetuese është bërë atëherë dhe mbi bazën e kësaj gjykata ka konstatuar me plot drejtë se një marrëveshje tillë, një statut të tillë tashmë është në kundërshtim me kushtetutën e Republikës së Kosovës. Prandaj neni vjet i përjashton të dy marrëveshje, statutin e marrëveshjes ndërkombëtare, mirë po kjo nuk ndalon që të ketë një asociacion tjetër që nuk do të jetë në përputhje me kushtetutën, nuk është monotnik dhe nuk ka kompetencë ekzekutive. Pra, nuk do të thotë që nuk do të ketë asociacion tri, mirë po nuk do të thotë që nuk do të ketë. Po, okay. Mund të ketë, mund të dhe mos të ketë, varësisht prej negociata që zhvillon kryeministri dhe parlamentari, do thotë mund të ketë forum. Mund të ketë edhe forum që është përputhje me kushtetutën. Dakor. Sicili asociacion që është përputhje me kushtetutën, që nuk ka kompetencë ekzekutive dhe që nuk është monoetnik, ai bie që është përputhje me standardet ndërkombëtare, është përputhje me ligjet ndërkombëtare, me kushtetutën dhe si till, pse mos ta zbatojmë? Meqense shumica e pikave në këtë marrëveshje janë jashtëzakonisht janë pozitive për Republikën e Kosovës. Vetëm me një insistim të jashtëzakonshëm të kryeministrit të Republikës së Kosovës ka ardhur një marrëveshje e tillë. Ju keni pa pra negociatat e kaluamës ku kryeministra dhe ministra kanë shkuar si turist me dorën në xhepa dhe kanë arritë marrëveshje të detë shkëmbimit të territoreve. Tash jemi në një fazë ketëri, një marrëveshje jashtëzakonshme, e cila duhet të nënshkruhet në këto dyja palët në ohër edhe asociacionit, po, i komunave do tjetë me, i komunave me shumit serve, s'mund tjetë ndryshe, prapo është cëndrimi ambasadorit sot. Ishtë nëse dojmë ndëlit të njën e dhejtë. Nëse është përse, nëse mund tjetë